Rikthehemi, po ndiqni Euronews Now. Deputetët e Partisë Socialiste e kanë pritur në heshtje arrestimin e ish-kolegut të tyre Ilir Beqaj. Në oborrin e parlamentit, shumica prej tyre kanë refuzuar të flasin. Arrestimi ish-ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj është pritur me heshtje në radhët e socialistëve. Teksa hynin në sallën e seancave plenare, deputetët e mazhorancës ishin fjalë pak për të komentuar ish-kolegun e tyre. Jemi në kuvendin e Shqipërisë, ne bëjmë ligje. Komentet për arrestimet shkoni tek organet ligjzbatuese. Do kem komente aty brenda, jo këtu jashtë parlamentit. Cile për ça komente? Nuk putem politikanët për çështjet e drejtësisë. Drejtësia ka punën e vet. Ç'është ky ngut, ç'është ky zell, ç'është kjo? Gjithë kjo kënaqësi që keni për të dhënë mikrofonat për një çështje që do sqarohet nga drejtësia, jo nga ne. Nuk komentohet drejtësia. Kur flet drejtësia heshtin të tjerë. Nuk kam asnjë koment. Drejtësia bën punën e vet. Nuk mungonin as ata ligjvënës, të cilët e kishin kyçur gojën për këtë ngjarje. I vetmi që theu heshtje në radhët e tyre ishte Erjon Braçe, i cili kërkoi të mbahet përgjegjësi për vjedhjen e fondeve të Bashkimit Evropian. Reforma drejtësi për këto bë, për të mbajtur përgjegjësi zyrtare që apozojnë me ligjin, lidhur me ato që janë programe apo fonde buxhetore të Bashkimit Evropian, duhet parë shumë seriozisht gjëja me qëllim që të përmbushim ato detyrime që Bashkimi Evropian vë për paratë vetë. Partia Socialiste duhet mbajë një përgjegjësi morale, patjetër që Partia Socialiste po e mban përgjegjësinë. Jam i bindur që në momentin që paraqitemi para një gare elektorale, patjetër që gjithë secili do marrë kosto. Mirë, kemi ndjekur le të themi një kolazh prononcimeve të deputetëve të mazhorancës, i vetmi që ka folur në fakt për rastin e arrestimit të zotit Beqaj, por gjithashtu edhe për drejtësinë në drejtësi, duket se kishte në fakt disa mesazhe të drejtë për drejta përmend këtu çështjen e 21 janarit. Do të flasim për arrestimin e zotit Beqaj, për mënyrën se si funksiononte skema e abuzimit për sa i përket fondeve të Bashkimit Evropian. Në studio kam kënaqësi që të kem zotin Shemsi Prenci, ekspert rendi apo jo, dhe gazetarin Elkel Bushkole. Elkel, faleminderit që erdhe, faleminderit zoti Prenci. Faleminderit për ftesën. Doja ta nisim bashk, të lutem sa më thjesht, sa më shkoqur, si funksiononte kjo skemë abuzive me fondet e Bashkimit Evropian. Para se të kalojë te skema, të faktën pas reagimin e deputetëve sot edhe për shkak të punës si ndoqja live dhe për hir të vërtetës, më shumë nga gjithë më erdhi keq për ish deputetin Eduard Shalci, ish deputetin që bëri deklaratën në famë atëherë që sot është deputet që ne nuk do vjedhim si këta. Sot e pash u drejtuan gazetarët edhe kishte mbet pa fjalë, nuk e di nëse është surprizuar nga kjo Beqajt apo do kishte tjera komente, po besoj që është një nga ato njerëz që do duhet kishte folur për tek saj. Është një skemë tipike e vjedhjeve dhe abuzimit me fondet e Bashkimit Evropian, por me sa duket kur kemi kaluar nga epoka që nuk preket milli i Gjermanit, tash jemi në epokën që nuk preket fondet e Bashkimit Evropian, dhe duke parë dhe historinë me IPARD-in, duke parë dhe historinë me grupet kriminale për dosje që vijnë nga vendet e Bashkimit Evropian, përgjithsisht janë dosje të cilat konkretizohen dhe finalizohen me sukses. Kemi bëjmë me një skemë ku përdorishin faturat faktive për të vjedhur fondet e SASPAK. Pra, është një agjenci e krijuar vonë, ku në krye të saj u vendos Ilir Beqa, madje për ironi të fatit, Ilir Beqa u vendos në krye të agjencisë SASPAK, agjencia që kishte për detyrë koordinimin e këtyre fondeve të Bashkimit Evropian, pikrisht në kohën që tenderat monstruoze në shëndetësi ishin në hetim nga SPAK. Pra, kur po, do me thonë në kohën që do duhet ishte në lupën e institucioneve të drejtësisë, a i shkon dhe vijet në një institucion që do menagjon të parat e Bashkimit Evropian. Aferat për hirë zvërtetës rezultojnë në shumat të ndryshme, por është një rast ndër më ekzemplarët, kur janë paguar rreth 500.000 euro për një event nga cilat një pjesë nga SASPAK dhe pjesa tjetër rreth 380 milion lek nga Ministria Turizmit për një event dhe e gjithë kostoja e ati eventi ka rezultuar që ka qenë rreth 20 milion lek të vjetra të cilat janë shpenzuar tek restoranti Xona që në mënyrën direkte rezulton pronar Ilir Beqa dhe e kishte deleguar pronësinë e këtij tek restoranti tek punëtori i tij. Kanë përdorur kompani të ndryshme të cilave u kanë kërkuar që të lëshojnë fatura fiktive për llogaritë të SASPAK.
më pas para që janë derdhur në llogaritë e këtyre kompanive ktheheshin përgjithsisht tek restoranti Exona, pra që ishin në pronësi të Beqajit. Normalisht në finale këto para që dilin nga SPAK shkonin tek Ilir Beqaj dhe tek bashkëpunëtorët e tij të ngushtë. Ka qenë hetimi intensiv i SPAK, normalisht ky hetim është konkretizuar dhe me hetime me metoda speciale si përgjime telefonike, vëzhgime ambientale, të cilat kanë arritur në përfundimin që kemi të bëjmë me një skemë të thjeshtë korrupsioni për të përvetësuar këto fondet e Bashkimit Evropian. Elker, i nisur kryesisht nga prokurorët apo nga kontrolli i lartë i shtetit? Jo, duhet kemi parasysh hetimi ka nisur për bashkëpunëtorin, ka nisur hetimi për bashkëpunëtorin e tij të ngushtë, konkretisht për Ermal Kurtulën. Ka nisur nga BKH-ja, pra ka qenë hetimi nisur pikërisht për Kurtulën që më pas kanë çuar në të gjitha këto indicie. Por ndër detajet ose që ato që vlerësojnë të përmendëm, kemi të bëjmë faktin që Beqaj është në hetim edhe për fshehje pasurie, pasi rezulton që ka fshehur pronësinë tek lokali Exona, ku është faktuar që ka investuar shumë aparash për këtë lokal, të paktën në 2-3 episode ka investuar shumë aparash edhe për lokalin, edhe për qiradhënien e këtij lokali. Ndërkohë gjithashtu bëhet fjalë edhe e pasurisë është denoncuar nga dikush? Jo, fshehja pasurisë është faktuar gjatë hetimit të prokurorëve të çështjes. Aty kemi bënë të faktuar në dy raste pa. Deri tani në dosje nuk është vendosur pjesa e pastrimit parave. Nuk e di nëse më vonë me hetimet, pasi kjo do ta rëndonte jashtëzakonisht shumë pozitën e zotit Beqaj në gjithë historinë. Akuzat zyrtare tashmë janë? Po, akuzat zyrtare lidhen me korrupsionin pasiv, janë disa akuza, po ndryshe nga pjesa e parë të kësaj. Po, por nuk është futur akuza e pastrimit parave që do ta rëndonte jashtëzakonisht shumë punën pozitën e zotit Beqaj. Ndërkohë bëhet fjalë edhe për një automjet, të cilin zoti Beqaj e ka bler, por ky automjet ka qenë në pronësi të bashkëpunëtorit të tij, Ermal Kurtule, i cili ishte gjithashtu i punësuar. Po, ka pasur edhe një episod me paraqitjen është vart, po, ka pasur edhe një episod kur është paraqitur me makinën e Kurtulet, por në të vërtetë ishte makina e tij. Janë të dy episode që lidhen direkt me pozitën e zotit. Mesa duhet i ka shërbyer hetimit. Normalisht të gjitha duhet kemi parasysh që zoti Beqaj është në hetim edhe për çështën tjetër pavarësisht se po hetohet nën masën detyrim paraqitje dhe ky është paradoksi që për një dosje ku shuma totale e korrupsionit shkon deri në 500 mijë euro ai është arrestuar, ndërkohë që për dosjen e sterilizimit që në bindjen time është një nga krimet më të rënda në PPP të shëndetësi, zoti Beqaj po hetohet nën masën e detyrimit paraqitjes. Duhet kemi parasysh që hetimet janë shumë intensive dhe normalisht kërkojnë ato kohën pasi letër porosi që çon në vende të ndryshme të Bashkimit Evropian kërkojnë kohën e tyre për kthyer përgjigje, por aktualisht zoti Beqaj nuk e ka luksin më që të shkojë pranë zyrave të SPAK me avokatët e tij, nuk e ka luksin që të jetë i lirë si një person i cili mund të prish provat në raport me ato çështje për cilat po hetohet, ai tashmë nga nesër e mbrapa do paraqitet në seanca gjyqësore i shoqëruar nga efektiv policia. Por tash paradoksi në gjithë të historinë, unë e përshëndes arrestimin, duhet kemi parasysh për mu duhet përshëndetur çdo operacion i SPAK që finalizohet me arrestimet e zyrtarëve të lartë, pasi ne duhet ta pranojmë që SPAK në Shqipëri operon në një tokë të minuar, pra arrestimi i çdo zyrtari duhet përshëndetur, por edhe duhet ta evidentojmë faktin që është një standard krejt anormal që për 500 milionë euro të taksa paguesve evropian arrestohesh, ndërkohë që për 100 milionë euro që është vetëm koncesioni i sterilizimit po hetohet në masën detyrim paraqitje. Ky është një paradoks që vetë prokurorët e SPAK edhe gjykata në të ardhmen do duhet t'i japin shpjegim. Mirë, do të presim ndoshta edhe pak. Absolutisht. Për opinionin publik ket drejtë, u priste më shumë një përfundim për sa i përket koncesionit të sterilizimit, por ndërkohë kemi rastin e abuzimeve me fondet e Bashkimit Evropian, skema e pagesave fiktive. Zoti Prenci. Shiko, për opinionin publik normal që me ndjeshmëri është çështja e sterilizimit. E pse jo edhe e check-upit dhe shumë korrupsione të tjera shtetërore që janë bërë në me fondet publike nga zyrtarët e lartë shtetit. Por do të kemi parasysh në mbështetje të zotit Bushkolaj, do të kemi parasysh se deklaratën e kryeministrit të Shqipërisë, i cili ka thënë që nuk ka hajdut mbi 2 metra. Dhe mua më kujtua sot ajo pyetja 100 milionëshe e kolegut tuaj që tha, po sikur të ketë edhe hajdut, tha mbi 2 metra, dhe e përgëzoi kryeministri, i tha të përgëzoi për këtë pyetje, tha po nuk jeni ju dhe unë ata që përcaktoni fajtorët, por është drejtësia. Faktikisht sot ka fol drejtësia, edhe për hajdutët mbi 2 metra. Dhe pikërisht për këtë arsye, unë kam mendimin ndryshe nga zoti Bushkolaj që duta përgëzojmë maksimalisht SPAK-un, se në një arsye dhe një tjetër, për një ish zyrtar të lartë shtetit, u firmos urdhër arresti.
çka do të thotë që për vjedhjet që Zoti Beqaj ka bërë prapash dardhat që ka hangër prapash shpinës kryeministrit, është futur në burg. Për ata të cilat i ka bërë me dijenin e kryeministrit, duhet edhe ca hetime. A, pse i ndani këto dy çështje? Jo, i ka ndarë vetë spaku. Vetë spaku i ka ndarë. Dhe ndaj... Thoni koncesioni është me dijenin e kryeministrit? Absolutisht po. Përse? Nuk disku... Sepse janë fondat të qeverisë shqiptare që kanë shkuar në dispozicion të Ministrisë së Shëndetësisë për një lloj shërbimi apo për një lloj tjetër, duke i marrë me radhë që nga çekapi. Procedura mund të jetë shumë korrekte, pastaj çfarë ndodh me to? Si edhe në rastin e abuzimit me fonde. Të lutem. Ta mbaroj se këtu jo për ndihmuar argument. Po, un vrapoj dhe jam nga ata persona që në ditët e para vazhdoi ta mbështes spakun, sepse di procedurën dhe për disa çështje realisht janë voluminoze dhe janë të vështira për t'i shkuar deri në fund, për te pengesave që mund t'i ban dhe nga politika apo nga pengmarrja që mund të ketë qeveria për segmente caktuar të spaku. Është rasti i koncesionit të shëndetësi? Është rasti, ka vështirësitë e veta, por gjithsesi duhet përgëzuar. Ajo që ka është shumë e rëndësishme për të kuptuar për opinionin publik, që Ilir Beqaj, edhe pse e dinte që ishte në hetim për çështjet të rëndësishme të korrupsionit në Ministrinë e Shëndetësisë kur ai kishte qenë ministër, tregon që është një hajdut ordiner i administratës, sepse ne sot Ilir Beqaj ne kemi të arrestuar si ish drejtori i Agjencisë Shtetërore të Programeve Strategjike me fondet e Bashkimit Evropian. Nuk e kemi ish ministrin Beqaj në burg, kemi ish drejtorin e përgjithshëm të programeve strategjike sa spak të Bashkimit Evropian, sepse gabojmë kur i flasim e opinionit publik dhe thomi është arrestuar ish ministri Beqaj. Jo, nëse do t'i jepet tani duke qenë në burg, arrestimi për abuzime dhe shpërdorimin e detyrës në raport me sterilizimin, atëherë kemi të arrestuar ish ministrin Beqaj. Dhe du t'i dajmë të digjëra, që janë shumë të rëndësishme për opinionin publik, dhe nëse do të shkoj vërtet spaku, të arrestoj si ish ministër të shëndetësisë për abuzimin me fondet publike, fondet e qeverisë shqiptare, të taksapagusëve shqiptarë, për sterilizimin, a kjo do të jetë një arritje shumë e madhe që dhe shpresoj që jo vetëm unë, po të gjithë shqiptarët, jo për atë që do gëzohen së shkon Ilir Beqaj në burg, po që shkon një zyrtar i lartë i qeverisë shqiptare, që e ka bërë tudhës që mund t'i shkel me kam fondet publike të taksa paguzë shqiptar. Në këtë këndvështrim, unë hodha atë prononcimin tim në raport me të qenën e një hajduti ordiner, se një minister që ka abuzuar me qindra milion euro, që me të drejtë kolegu juaj, shkolaj, tha që se të arrestosh për 500.000 euro dhe nuk arrestosh për 100 milion euro. Sepse ki 500.000 euro është hetuar dhe është provuar se hajduti i poshtër, që nuk heq dorë nga zakoni, ngre skema të vjedhjes edhe me fatura të pagurit një dreke apo disa shërbimeve. Ashtu si që keni dëgjuar këto ditë, që janë futur në arrest mbi 19 punojës të policisë që nga drejtor, deri tek policë të thjesht, me fondet po të Bashkimit Evropian. Të policisë kufitare. Dhe djeshme, e ke fjallën për operacionin e AMP-së. A, së është vetëm e AMP-së aja operacion. Po ta kuptoni, pra kush luar me fondet e Bashkimit Evropian, e ka gryken e gropës, mos ta përmenim atë emrin tjetër, e ka më shpejt hapur. Dhe shumë shpejt, me që se dolem këtu, do kemi dhe një... Fondet e i parë, do të kemi shpejt. A, drejt asajs. Do të kemi shumë shpejt. Dhe kjo është lajmi më i madhë që këtu do të konkretizohen. Dhe nëse keni vënë re... Po, ka rrugë që lidhen? Ka rrugë që lidhen. Më thue? Dhe ja të ta të regojon. Shqipëria dhe Macedonia, po? Macedonia për shkak të shkurtimit të fjalis, po? 1.2 miliard euro që dha komisioni... I Bashkimit Evropian nuk përmendet Shqipëria dhe Maqedonia fare tek fondet, ose përmendet për ciptazi. Nuk kem pjesë e ariut të programit. Përfiton Bosnia, Shqipëria dhe Maqedonia nuk përfitojnë, ose për ciptazi.
kanë marrë dënimin pikërisht për shpërdorimin e fondeve të Bashkimit Evropian, qoftë me fondet e Frontexit deri tek dietat e punonjësve të policisë, e shko tek fondet SASPAK, edhe shko tek fondet e i partë dyshit. Mas tarojmë dhe ato të tërmetit për të ministrisë bujqisë. A edhe ata kanë për të futur në nëhetim, por është një program më i zgjeruar për shkak të emergjencës që ka patur qeveria shqiptare në raport me strehimin e popullatës. Kjo është një gënjeshtër e madhe, pasi shumica e këtyre fondeve është groposur me të njëjtën skemë. Dhe kur opinioni publiku u vënë dieni se si mund të vijë një ish drejtori përgjithshëm i programeve strategjike për fondet e Bashkimit Evropian SASPAK, dhe si mund vjedhi një ish minister deri dhe me faturat e pagesës e një dreken të rekomanduar dhe drejtuar drejt një klubi apo një lokali me bashkëpronësi me personin me të cilin ka vjedhur në gjithë sistemin ku ka punuar. Pra, po të verifikoj shecurin e Ermal Kurtulajt dhe të Ilir Beqet, ku kanë punuar dhe të shoferve të tyre, i kanë shëqëruar një loj si ta kenë trashgimi të babajt pagëzimin e gjithë institucioneve ku kam punuar. Pra, këta njerëz janë njerëz të skemave të pastrimit parave, të vjedhjeve të fondeve publike qeverisë shqiptare, të popullit shqiptar, dhe të vjedhjeve të fondeve të Bashkimit Evropian. Normalisht, kjo kategori hajdutësh, që përdorin skema të krimit të organizuar, këto janë tepër të rrezikshëm për qeverinë. Dhe ndaj dhe unë jam i bindur tashmë që edhe vetë kryeministri i thotë unë kam marrë përsipër të mbroj për ata që ka kemi bërë bashk, për këto që i ke hangër prapa shpinë sime, dhe ja flogorin. Për koncensionin e shëndetësi, e i bindur që... Do të mbrojmë dhe ca. Që i ka ndarë bashk. Deri me datë 22. Pas datë 22? Pas datë 22 do të pastrohet Partia Socialiste. Do të jebe shkelmi disave, dhe në dienin time... Në dienin time... Disë qëfar është, po? Në dienin time... Nëse kemi këtë informacion. Në dienin time... Do ketë një goditje për fondet e Bashkimit Evropian në Ministrinë e Bujqësisë. Do ketë një goditje shumë të rëndë për inceneratorët, për të cilën kanë qarkullu fjalë se janë firmosur fletë arrestet, por ata janë përgatitur, por jo firmosur. Prandaj dhe është përshpejtuar media për të i ashtu. Dhe do ketë një goditje mikse. Mikse? Që do tëtë? Goditja mikse do jetë një metamorfozë, ku një fazë e metamorfozës, ku do të ketë oktapod, peshka qen, lafazan dhe karkaleca. A, peshe rëmë? Po, këtë do ketë peshat rënda dhe tleta dhe të shpërndame në për institucione. Edhe kjo do jetë goditja më e forë. E kuptova, kur foli për datën 22, mendova se do të kishte largime nga ana e kryeministrit, po me sa duke do të bëjë sistemi drejtësisë, apo jo? Do jo, një piesë do t'i pakëzoj dhe kryeministrit. Unë e kam deklaruar para... Dy mujsh që drejtusit politik të qarqeve do të ndryshojnë së tepërin, një pjesë do të vijë në dispozicion drejtësis. E kuptova. Elker, ka një nëzitim për të hetuar dhe për nëzjerë për pare përgjësis ata që kanë abuzuar me fondet e Bashkimit Evropian, duke lënë dhe themi në hije apo të vonuar proceset të rëndësishme, si që është për shumë dhe koncensionin shëndetësi, apo nuk është amam përstu? Nuk është fiksu, është që është e seriositetit. Duhet kemi parasysh, unë kam parasysh goditjet e grupeve kriminale për materiale që në vinë nga vëndet e Bashkimit Evropian. Janë përgjësish dosjet të cilat avancohen, pasi këto grupe kriminale një pjesë të aktivitetit të tyre e kanë kryer në vëndet e Bashkimit Evropian dhe në fund ditës, në kuadër të kësaj marrëdhënie që ndërthuret edhe me marrëdhënien me Interpolin dhe me Europolin dhe me strukturat e tjera lizbatuese, kanë një kërkesë llogarie ka shi autoriteteve shqiptare se çfarë po ndodh me këto grupe kriminale, pse nuk janë goditur, pse s'janë arrestuar, a është dekonspiruar operacioni dhe janë të detyruar që t'i vendosin. Por çfarë ndodh? I njëjti standard nuk po ndodh, paktën qoftë edhe nga SPAK dhe nga pothuajse gjitha instancat e drejtësisë në raport me dosjet politike dhe në raport me dosjet e bujshme të korrupsionit. Edhe për rastin e zotit Beqaj, për ironi të fatit ne sot kishim interpelancë për bandën e onkologjikut, nëse mund ta cilësoj kështu, por e vërteta është që manuali i bandës onkologjikut është i shtrirë në gjitha repartet e QSO-s. Unë kam një histori krejt personale me një familjar timin tek neurokirurgjia për ta shpjeguar pak se po flasim për ish ministrin shëndetësisë. Është ndër njerëzit që është ministri i parë i shëndetësisë i qeverisë socialiste. Aty është një ndërhyrje që quhet embolizim.
ka qenë rasti konkret, mos gaboj, i aktorit në Fuga, diçka ngjashme, janë ndërhyrje që aparatura që kryen embolizimin nuk funksionon, pasi që SOTA-ja nuk ka finalizuar një tender, dhe ato persona, të cilët do bëjnë të ndërhyrje që lidhet me keqformimin e nyjeve të gjakut, detyrohen që të shkojnë tek një spital privat që e ka monopol ose që shkojnë jashtë vendit. Ndërhyrjet nisin nga 20.000 euro deri në 30.000 euro dhe 40.000 euro dhe shteti shqiptar nuk subvencionon asgjë dhe askush nuk mban përgjegjësi. Pra, është i njëjti manual sikur sa ai i ban të së onkologjiku. Dhe për hir të vërtetës ende kam parë që SPAK nuk i ka hyrë me seriozitet hetimeve sa i përket korrupsionit në shëndetësi dhe është mjaftuar vetëm ato dosje që në fund ditës ato janë denoncime të bëra. Rasti konkret i sterilizimit është bërë nga një smathurje 5 vite më parë. Po si ta bëjmë vëllai? Pe prononcimin e ministrës sot. E kuptoj. Ishte tepër agresive ministri i shëndetësisë vetë sot. Dhe zoti Beqaj për hir të vërtetës e mirë thashëm si u tek pjesa që sot ato do të denoncojnë vetë në SPAK, vetë ministri po të jetë pastruar, po të ketë duhet pasa duhet çë materiale. Është ministri i cili ka iniciuar të gjitha ato konvencione për cilat ne flasim, qoftë për check-up-in, qoftë për sterilizimin, qoftë për dializën dhe gjithë tendrat korruptiv. Mos harrojmë, është një fakt shumë i rëndësishëm. Zotristi është hequr mandatin e deputetit pikërisht sepse kompania e tij në tek gjatë kohës që ishte deputet, kishte përfituar tendera publika, miliona euro tendera publik nga ato bashkiqe drejtoheshin nga të majtët. Pra, është një personazh i cili nuk është pa precedent në gjithë historinë që po vjen. Një ministër, një ministër dhe drejtori i përgjithshëm që komunikon me telefonin e shoferit. Kjo është një histori paradoksë. Për të kuptuar, më saktë pozitën e zotit Beqaj, ne na mjafton vetëm me relacionin e gjyqtarit të GJKK-s, Bani, i cili orientoi SPAK-un që hetimet për tenderin e sterilizimit, nuk ka asnjë dallim nga mënyra se si ishte operuar me tenderin e inceneratorëve, pra duke nisur që nga paracaktimi, duke nisur që nga nxjerrja jashtë funksionit të asaj aparaturës së sterilizimit, të cila në fund ditës ishte paguar me paratë shqiptarëve, dhe sot për fat keq ne kemi një dramë në sistemin e shëndetësisë, është paradoks i madh, po vetë zoti Rama në takimin që pati me shefat e QSUT-s, foli për krime kundër njerëzimit. Po fal, po flet një njerëz që ka për 13 vitesh, për 2013, thënë, është kryeministër i vendit. Dhe kur perceptimi i zotit Rama është ai që është për QSUT, nuk e di se cili do duhet jetë perceptimi jon si gazetar apo si qytetar. Dhe prandaj un jam pak i revoltuar me këtë operacion SPAK-u. Tash un jam i prirur që ta përshëndes punën e SPAK-ut për çdo operacion të mirë që bën, që nga sekuestrimi i miliona eurove të asetëve të krimit, por në rastin konkret un kërkoj që të jem kritik është i SPAK-u që duhet avancohet shumë më shpejt me çështjen e sterilizimit, pasi çdo ditë po vijon të gllabrojë mijëra euro nga taksat e shqiptarëve, një koncesion i cili ka sjell pasoja dramatike, qoftë në largimin e mjekëve, qoftë në mbylljen e spitaleve të rrethëve, shumica spitaleve të rrethëve po mbyllen. Pavarësisht se bëhen hidhen miliona euro për rikonstruksionin e këtyre spitaleve, po mbyllen se nuk ka më mjek specialist. Edhe sot onkologjiku janë vetëm 55.000 mjek, 55 mjek, fal që merren me sëmundjet kancerogjene, që është shkaktari i dytë i vdekjeve të shqiptarëve sa i përket sëmundshmërisë. Ndërkohë që në çdo raport ndërkombëtar shqiptar vlerësohen si ndërpopull që paguajnë më shumë në dorë për shëndetësinë. Pra, kjo është ideja, zoti Beqaj është arkitekt i kësaj skeme që ka zhvatur shqiptarët për mes sistemit shëndetësor. Jo se këto nuk ka ndodhur për para 2013-ës. Ka ndodhur dhe për çdo rast, po këta prokuror do duhet i shkojnë deri në fund nëse kanë indicje dhe nëse do mundën ta faktojnë me prova. Por çështjet e konsciencioze dhe shëndetësi janë një afër shumë e rëndë se mbi gjitha nuk kanë vetëm pasoja në jetë njerëzit. Se në fund ditës këto pasoja e këtyre vjedhjeve ishin tendera synetnie do guxoja të quaja. Bankete shkuma parti, pra nuk është se kanë ndikuar ose kanë pasur në indikim shumë të madh në jetën e shqiptarëve, po tendera të shëndetësi kanë pasur ndikim direkt. Dhe është ndër persona që ka firmosur ato tendera shëndetësi dhe i ka firmosur për periudha afatgjata, pra nuk i ka firmosur për periudhën kur do ishte vetë, në 2017-ën mos gaboj nuk ishte më ministri, i ka vendosur të tendera 10 vjeçar dhe nëse ato tendera sot shkëputen në mënyrë të njëanshme nga qeveria shqiptare, shteti shqiptar është i detyruar që të paguajë qindra milionë euro po nga taksat tona për përfituesit e atyre tenderave. Zoti Brenci, procese shumë të rëndësishme, gjysore, disa prej tyre të përfunduara, funksionarë të lartë të dënuar, po kur do kemi konfiskime pasurore? Kanë filluar konfiskimet. Për hir të vërtetës kanë filluar konfiskime dhe madje kanë filluar konfiskime disa prona, disa milionësh. Shiko, hetimi, gjykimi, vendimet duan një kohë relativisht të gjatë për të kaluar deri në vendimin e konfiskimit. Vendoset sekuestrat preventive, përkohshme etj. Dhe deri te konfiskimi i pasurive. Po kjo vjen pas një vendimi të formës prerë, dhe nuk mund të vi më shpejt se sa vendimi i formës prerë. Pavarësisht vendimeve të ndërmjetme që mund të merren
gjatë procesit hetimit. Gjithsesi, duke patur parasysh numrin e prokurorëve të SPAK-ut dhe numrin e oficerëve të BKH-s, kohën e shkurtër që është kompletuar, sepse nuk kanë kaluar asnjë vit e gjysmë që është kompletuar biroja kombëtare e hetimit me oficerët me hetues, do të thotë që unë e shikoj në rrugën e mbar, po gjithmonë kam parasysh se kanë ka persona brenda SPAK-ut dhe BKH-s të cilët janë të marrur peng për shkak të favoreve që janë krijuar për të shkuar atje nga politika dhe politika pastaj merr peng. Por bërthama e shëndoshës SPAK-ut dhe BKH-s janë në rrugën e mbar, unë njoh shumë prej tyre për shkak të detyrave që kam kryer dhe seriozisht ata janë djem dhe vajza të shkëlqyer që do t'i shërbejnë shtetit shqiptar dhe e kanë parim të formimit të tyre si intelektual, të formimit të tyre si karakter, të formimit të tyre si personalitet dhe integriteti personali se cilit, në raport edhe me profesionalizmi dhe detyrimin që ka përpara opinionit publik. Ndaj edhe opinionit publik e konsideron SPAK-un dhe BKH-n si institucionin më të besushëm sot për sot. Shmërin më të lartë. Por du të kemi parasysh vetëm diçka. Një qeveri që është futur në vitin e 12 të qeverisjes, me një skemë serioze, në thojnëza, për korrupsionin dhe grabitjen e parave publike. Shiko, kemi një ish drejtor të përgjithshëm, që më parë ka mbajtur detyrën e ministrit të shëndetësisë, një drejtor të përgjithshëm të programeve strategjike të fondeve sa SPAK, që vjedh me fatura dhe bisedon me telefonin e shoferit. Kemi një grup të oficerëve të policisë nga gradat më të ulta deri te gradat e drejtuesve të policisë, të cilët vjedhin me paratë e shërbimeve, me dietat dhe faturat, dieta honorare dhe faturat e hoteleve. Pra, e kupton sa rëndomt ka shkuar institucionet shtetërore në grabitjen e fondeve publike dhe të fondeve të Bashkimit Evropian? Po shkojmë te skandali onkologjikut. Jo, përpara se të shkojmë atje. Vetëm ta përmend si fenomen. Ndërkohë që nuk kemi reagim të drejtuesve të institucioneve, ministri dhe kryeministri, por shkojnë në takim, mbajnë fjalime madhështore dhe nuk i jepet fjala asnjë nga drejtuesit të spitaleve, të pavioneve, të shërbimeve, të cilët thonë, ore, ka një rrugë zgjidhje kjo, mund ta zgjidhim kështu, ose mund ta zgjidhim kështu, se në fund fundit, opinioni publik dhe shqiptarët duan zgjidhje për të afërmit të tyre të cilët vuajnë në smundjet kanceroze. Ata nuk duan fjalë babagjan të kryeministrit që të thotë që jo po këto që han dardha, jo po unë mbaj përgjegjësi vetëm për djalin. Sepse kryeministri që nuk shkon në interpelancë në parlamentin shqiptar, sepse ne jemi rubrikë parlamentare, dhe ti nuk mund mbajsh përgjegjësi ndoshta për vëllain, nuk mund ta mbajsh. Nuk mund mbajsh përgjegjësi për Olsen, mund t'i sifikosh sa është i madh, është i rritur. Po për qeverinë tonë nuk mund mbajsh përgjegjësi ndoshta për Megonigalin, se të erdhi këtu për vizitë dhe e bëre. Po për Koldenin në Rumun, që ka qenë shefi shërbimeve sekrete, dhe shërbimet sekrete dihet që shërbimet sekrete gjithmonë shërbimet sekrete të vendeve të vogla interferojnë. Jo, qartë. Te këtë mënyrë. Ka pasur hetim kur është konsuluar. Po jo, si mund ta marrësh me këu këshillove që e morë këshilltar, që i jep 7000 euro? Pse nuk shkon t'japish llogorinë parlamentit shqiptar? Nëse ti e ngren veten në një nivel të Zeusit dhe i pagabushëm dhe nuk jep llogori as para parlamentit, nuk këshillosh me askënd kur ti merr një kryetar shërbimeve sekrete rumune, antar të një grupi strukturuar kriminal të krimit organizuar të trafikut ndërkombëtar të drogës, dhe e merr dhe i paguan 7000 euro rrog. Mimi, shpjegimin e dhan deputetët e majorancës, po çfarë ndryshon kjo? Cil deputet? Deputetët e majorancës, dha një shpjegim. Nderuar, të lutem shumë. Unë sot kam parë ditën më të zezë të parlamentit shqiptar. Pse? Dje ishte zi kombëtare për humbjen e kolosit të letrave shqipe, Ismail Gadare. Dhe me të drejtë shqiptarët mbajtën zi. E përjetuan humbjen e një kolosi. Por sot deputetet ishin më në zi se dje. Asi nuk fliste. E kishin kokën në tokë. Me zi shikoni këpucët e tyre dhe nuk shikoni dot gazetarët. Me përjashtim
të Erion Braçës. Bëjmë koment ishin disa nga prononcimet, nuk bëjmë koment për vendimet e drejtësisë. Pikërisht. Ktu jemi në kuvent. Jo, nuk bëjmë koment. Është gjuha, është gjuha e interferuar e kryeministrit tek gjithë deputetët, pra tregon që deputetët e majorancës janë ecenon arrestimi Beqajin majorancën. Shiko, jo. Se ka ndodhur shumë arrestime, nuk edhe akuza nga ana e drejtuesve. Nuk ecenon. Kemi të arrestuar më të mëdhej se Beqajin, edhe nuk ecenon. Opozita çfarë bën zoti Preçese? Të lutem shumë. Morim për një moment që nuk kemi opozit fare. A duhet që deputetët e parlamentit të partisë majorancës ti kërkojnë llogori i kryeministit një herë vetëm? Kjo ishte ideale. Po, po mi më ishte ideale. A flasim për një shoqëri demokratike? A shpresojmë shumë që a flasim për një shtet demokratik? A flasim për një shtet vendantar i NATO-s? A flasim për një shtet që është në procesin e integrimit? Ore, po duhet ta marrin kurajo një ditë mor ta kritikojnë kryeministin. Nuk ka persona të pagabushëm. Por edhe kryeministri vet. Shikoj, unë kam patur një rast të ta tregoj. Isha drejtor policie në Thirr. Bëhet gjithmonë kur flet drejtori, të kretë tjetë, po, dakord. Edhe ju drejtova, vartëzve të mi, po kisha shumë vartës, duke filluar nga 2 zëvenës drejtorat, kisha shefa se ko, ore, mos bini mor një herë të lutëm dakord me mua, ore, jepni mendimin tua, ore, më kritikoni mua, se nuk mundet t'i di gjitha unë më mirë sësa ju. Ore, dhe kryeministi një ditë të bukur du t'a dëgjojnë një dikantë. Çfarë do thotë kjo për ju? Kjo do të thotë, kjo do të thotë që shoqëria shqiptare është smur nga servilizmi dhe nga mbartësia nga njerëzi. Duke u treguar kryeministri arrogant me të gjithë që i shan dhe i degeneron, askush nuk merr mundimin ta kundërshtojë, qoftë edhe një problem jetik për Shqipërinë. Po duhet mor dalin dy djem nanash ose një i vetëm ose një vajzë nane deputete parlamentit shqiptar thotë stop zoti kryeministër. Braçë është kritik për shkak. Deri diku. Braçë është kritik, po është me spont. Nuk është i drejt për drejt. Po që se do t'ja thot drejt për drejt. T'ja thot në parlamentin e Shqipërisë dhe t'ja thot drejt për drejt fajtore është kryeministri. Sepse, kryeministri duke u lënd gaboj dhe duke lënd të rekrutoj, si që ka rekrutuar dhe kryetarin e shërbimit informativ shtetëror, për qok për ish kryeministin e Kosovës. Një, prandaj dhe shërbimi i Shqipërisë sot është nivellet më të ulta të historikut të shërbimit. Nuk bëhet shërbimi i një shteti me servilizëm dhe me qoka për të ulë hundën në Albin Kurti dhe për t'i ngritur hundën tjetër. E guptova, kjo është shëtë tjetër, është temë tjetër. Jo, është temë shumë e rëndësishme. Jo, e guptova, se ashtu si që ka marrë kryetarën e shërbimit, ashtu ka marrë edhe Koldenin këshiltar, ashtu ka morë dhe të këshilot edhe me Gonigani. Dakord, deputetët e majorancës nuk reagojnë. Ore, dëgjo, unë them, jo i dalë. Pa tjetër, jam dakord me ju. Po, mos shkojmë në teori, më shumë edhe në idealizëm se sa ti jemi paksa më konkret. Tani ka faj majorancën. Ju doni që unë të prononcojmë politikisht për opozitën. Edhe për opozitën unë do të them ato mendimin tim. Bashk, se po flasim për ndryshim mentaliteti apo jo. Për gjithë politikën. Opozita shqiptare, për hir të vërtetës, ka plot 3.5 vite që është e shkërmoqur në pikpamjen e një sëmundje të brendshme që është përfshirë gjithë opozita. Partitë e vogla satelitore, rreth Partisë Demokratike, janë të pandjeshme edhe për peshën specifike që zënë në spektrin e opozitës. Inexistente. Edhe janë pothuajse inexistente. Po sot për shkakun mund të ishte një protestë brenda parlamentit nga ana e opozitës. U tentua. Për të kërkuar llogari kryeministit. U tentua. Arroganca. Ta mbarojshim si arroganca e kryeministit të Shqipërisë, për të cilin opozita ka kërkuar disa herë interpelancë, dhe nuk e ka respektuar të paktën detyrimin e kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Dakor, kryeministri ndoshta nuk vjen, siç edhe nuk ka ardhur. Ore, sot po, nota e protestës është drejt opozitës. Nëse pat edhe ministja e shëndetësisë, e cila nuk është antare e parlamentit, po, ministër e shëndetësisë. Gjatë interpelancës. Gjatë interpelancës tregoi një arrogancë dhe një fyrje ndaj deputetëve të Parlamentit të Shqipërisë. Përdori një gjuhë arrogante, tamam siç e ka përdorur tek administrata publike, që i ka fyër të gjithë edhe i ka pastruar administratën publike nga pjesa e shëndoshe e administratës vetëm se ishin të opozitës ndo njëri. Dhe ka mbajtur patronazhistët edhe freshistët. Të njëjtën arrogancë përdori sot në parlamentin e Shqipërisë ministre e shëndetësisë. Nëse ka një ministre më të dobët në pikpamje profesionale, ashtu si që ka qenë edhe ish ministria tjetër, që sot ka uzurpuar ministrinë e arsimit. Ka faje zonja Koçiu sa po ka marrë detyrën? Absolutisht po. Ka qenë pjesë e sistemit. Absolutisht po. Nuk është se ka nga hëna ka që ka pjesë e sistemit. Ka qenë pjesa, pjesë shumë e rëndësishme. Nëse ju nuk e dini, Albana Koçiu ka qenë drejtoresha e përgjithshme
e administratës publike. A pjesa e administrimit të spitaleve ka dalur nga dora Albana Koçiut. Nuk ka dalur nga profesionistët e Ministrisë së Shëndetësisë. Korrupsioni si buxhete, si buxhete, me trajtimin e të smurve, me trajtimin e të smurve janë marrë pjesa profesionale profesionistëve të shëndetësisë. Kurse administrimi i fondeve është bërë nga pjesa e administratës publike të përzgjedhura nga Koçiu. Dhe është pjesë e sistemit, bile është përgjegjësia kryesore. Sot SPAK-u do zbres Ministrisë së Shëndetësisë dhe të thotë, pse ministri i Shëndetësisë, që e re ministri i Shëndetësisë, po ka një vit që ministre, pse nuk e ka lexuar raportin e kontrollit lart shtetit? Çfarë ka bërë me raportin e kontrollit lart shtetit? A ka dërguar për procedim penal në SPAK ose në provëri të Tiranës ndonjë nga administratorët e qendrave spitalore ose të spitaleve? Ktu është dobësia e ministres, e kabinetit të ministres, e zëvendës ministres edhe e gjithë auditit të brendshëm të Ministrisë së Shëndetësisë. Shiko, i nderuar, shteti funksionon me sistem. Nëse një ministër vën lëvizje në zbatim të ligjit sistemin, nuk shpëton askush nga kontrolli i ministrës. Mos po kërkojmë pak më shumë se duhet ta funksionojë kontrolli i lartë drejtësisë. Shiko, është një lloj si inspektoriati i lartë. Është një lloj si themi. Është një lloj siç themi që del ministri i brendshëm edhe thot vetë pastrimi i policisë. Po nuk mund të quhet vetë pastrim kur ti arreston policët dhe drejtorët SPAK-u. As kur ti pak më parë nuk është vetëm operacion i MP-s. As kur ti arreston AMP-ja, nuk quhet vetë pastrim. As kur vin nga dosjet e kontarëve. Quhet kur ti si drejtori e përgjithshme e policisë dhe si polici me drejtorinë e inspektimit që varet nga drejtori i përgjithshëm i policisë, shkon dhe konstaton mangësi në administrimin dhe me prorët tjerë në pikpamje të procedimeve dhe ndjekje së dosjeve të kërkimit të gjurmimit e tjerë, që mos dalim këtë çështje profesionale, duhet të dalim edhe në temë tjetër. Duhet të japësh masa disiplinore dhe ta qesh drejt ndjekjes penale. E kuptoj. Kur ti si drejtori e përgjithshme e policisë, kur ti si ministër dërgon për ndjekje penale punojnës të caktuar të shtetit, të policisë, të ushtrisë, të shëndetësisë, të arsimit, të kulturës që bën abuzime me atëherë je në rregull me drejtoritë e inspektimit dhe të auditit në Ministrinë përkatëse. Në të kundërt, ti që nuk lexon dhe nuk respekton rekomandimet e raportit të kontrollit lart shtetit, ti ke deputet që del për ditë në për studio i cili ka 9 çështje penale, 9 raporte nga kontrolli lart shtetit dhe është njeriu më i korruptuar. Na fal, kushtoj se ke patriot. Edhe nuk bëhet asgjë. Patriotët para jemi gjithë shqiptarë, dyta kë Shemsi u foli pak për ministrat. Jo, desha dalim pak tek deputetët e mazhorancës që nuk reagojnë dhe nuk e kritikojnë. Është absurditet që të presësh që të kritikoj dikush që imiton gjë gjithë kohës. Qoftë në sjellje, qoftë në artikulim, qoftë në raport me bashkëpunëtorët, qoftë në raport me varësit, është paradoksale. Në fakt kur shikoj punimet e parlamentit, për hir të vërtetës ti e përshtypen sikur shikon punimet e ndonjë parlamenti në ish Republikat Sovjetike, pra mënyra se si gjithçka sillet rreth liderit. Sa i përket pjesës opozitës, normalisht që ka kritika për opozitën, është fakt që përbërja parlamentare e opozitës është e dobët, pavarësisht aty reklameve apo grupimeve që disa zëra që ka, normalisht që ka disa zëra dhe ka zëra shumë të mirë, është një pjesë e tyre. Përgjithsisht edhe sot, edhe në seancat e kaluara, një pjesë e mirë e deputetëve të opozitës janë përpjekur që ta bëjnë një punë të mirë. Por normalisht kur flasim për opozitën, duhet kemi parasysh opozita nuk mund dalet vetëm tek një numër deputetësh, pra 40 deputet, 45 deputet. Është shumë e gjerë spektri i opozitës. Dhe normalisht unë theksova të paktën në 2017 dhe në 2021-shin, Partia Demokratike ka pasur një listë të dobësh deputetëve dhe gjithë ato probleme që mbërthyen Partinë Demokratike përgjatë këtyre viteve, ndër të tjera në themel kishin edhe këtë listë të dobët të deputetëve, të cilët në kohën e duhur nuk ditën që të merrnin vendime të duhura dhe pastaj mori rrjedha. Opozita normalisht në bindjen time po përgatitet për protestën e 11 korrikut, ku ndër të tjera edhe për bandën e onkologjikut, edhe për çështjen e zotit Beqaj, edhe për aferat e Bashkisë Tiranë, ne duhet kemi parasysh. Ne kryesor sipas asaj që dim ne duhet kemi parasysh që në opozitës. Megjithatë doja të normalisht kjo është pjesë në fund ditës edhe mbajtja nën arrest e liderit të opozitës për një dosje pa provë, pa akuzë konkrete, normalisht që ndikon në gjithë situatë, qoftë edhe në luftën që bëhet në parlament, qoftë edhe në organizimin e opozitës, edhe mbi gjitha ka shumë pikpyetje për këtë drejtësinë e re, të cilën ne duhet ta përshëndesim kur bën punë të mirë dhe duhet i themi
qëndrimit vërtetën sy kur që mban kryetarin e opozitës pa prova, që mban kryetarin e opozitës në burg pa prova. Pa asnjë argument. Kam përshtypjen që është në kufijtë absurditetit dhe do jenë gjykata ndërkombëtare që do ta japin verdiktin për të. Normalisht ne do flasim edhe atëherë, por gjithë kjo nuk e shohim dot të shkëputur sistemin e drejtësisë përgjatë këtyre viteve nga kjo që ka ndodhur me klasën politike. Unë jam dakord me ty që gjithë këto skandale, kjo është opozita që do donte ta kishte përballë çdo qeveri, po në fakt është edhe kjo qeveri që çdo opozitë do donte ta kishte përballë. Por mjafto rezultati i censit që në fund ditës edhe opozita pse do donte ta kishte këtë majoritet. Është një qeveri me mega skandale që do kishte rënë, është një qeveri me mega skandale që jo në Maqedoninë Veriut, po mos flas edhe për shtetet të dorës. Ka material bollshëm për të ngritur kauzën. Ka material të bollshëm për të ngritur kauzën, për të nxjerrë qytetarët. Problemi është që ne nuk kemi qytetar për të nxjerrë konshesh. Jo, qytetarët janë, po qytetarët duhet të kenë besime dhe duhet frymëzohen. Por e fakti që ke një koleg, qytetarët, të gjitha këto biseda që ne zhvillojmë në studio, sigurisht që i dëgjojnë edhe janë brëndësi të gjërave që ndodhin në këtë vend. Po, majoranca besoni diçka. Edhe arrestimin e Beqit. Të lutem, të them pak një diçka, unë lëviz për shkak punës në përshumë qytete të Shqipërisë. Nuk e di kur ke qenë për herë të fundit në Puk, në qytete si Fusharzi, po do edhe në Dibër, edhe në Peshkopi. Rasti konkret po cilë vendlindjen time mirëdita, nëse para 11 vitesh kishte rreth 25.000 banorë, sot ka vetëm rreth 13.000 banorë, dhe nga këto 13.000 banorë, të paktën 8.000 prej këtyre janë të moshës janë të moshës së tretë, pra vetëm pensionistë. Kur flas për qytetar, nuk po flas vetëm për ato qytetarë që janë në Tiranë edhe në Durrës, po flas për qytetarë në gjithë Shqipërinë dhe mbi gjitha unë po flas për tri. Mjafto të shkosh sot në një ceremoni mortore në veri të Shqipërisë për të kuptuar se si nga 4000 veta që marrin pjesë janë apo nuk janë 43, për të kuptuar dramën e shpopullimit. Dhe kur flasim për qytetar, flasim për qytetar që dalin shesh. Dhe pjesa atyre njerëzve të cilët dalin shesh përgjithsisht janë trit, pasi janë ata që revoltohen, po për fat keq trit kanë ikur dhe prandaj sot jemi në këto kushte edhe opozitës, edhe ne që mund të jemi ndoshta edhe mbështetës për shkak të shumë raporteve, por dhe kritik, e kemi të vështirë që ti kërkojmë diçka. Është fatkeqësi që ne kemi një qeveri kaq korruptuar dhe mbi gjitha, ajo që vëre unë është edhe heshtja ndërkombëtarëve përballë gjithë këtyre skandaleve. Është e pamundur që ty të vinë dosje nga Belgjika, të vinë dosje nga Italia, të vinë dosje nga Britania, të vinë dosje nga Gjermania. Ministra e Brendshme e Gjermanisë dy javë më parë kur u kap një sasi për 43 ton kokainë, tha që po shohim me shumë vëmendje grupe kriminale shqiptare, jo nuk po kalim në tjetër temë dhe ne nuk kemi, po jo më ne kemi investuar në sistemin e drejtësisë. Ne mund ta kemi një reagim për ndërkombëtarët sikurse patëm reagimin për Molotovin te Bashkia. Nuk bie dakord me këtë që po them. Për çfarë pjesë? Reagimi i tyre dhe qëndrimi i tyre ka të bëjë me investimin që kanë bërë në sistemin e drejtësisë dhe në SPAK, apo jo? Në perceptimin tim, shumica prej këtij investimi është do qëndrime edhe reagime me deklarata. Normalisht që duhet të ketë qëndrime edhe reagime me deklarata, sikurse pat për protestat përpara bashkisë, sikurse ka patur për protestat e tjera të opozitës që kanë eskaluar aktet e dhunës. Në fund ditës aktet e dhunës ndodhin në çdo protestë që ndodh në vendet e Bashkimit Evropian. Kemi një heshtje totale ndërkombëtare. Protesta që organizohen nga qytetarët, jo të mbështeten nga normalisht në çdo vend të botës edhe protesta që organizohen nga qytetarët mbështeten nga politika dhe ndodhe kundërta. Dhe jo gjitha protestat organizohen nga politika. Protesta fundit për shembull për bandën onkologjikut nuk është organizuar nga politika, është organizuar nga aktivistët e shoqërisë civile. Ndjenin time gazetarët, kolegët që kanë punuar me këtu apo aktivistët të qendresës qytetare. Po flasin për protesta sot ne nuk kemi motive për të mos dalë protestë për protestë. Protesta e studentëve në 2018. Ose armëve kimike. Të lutem, jo vetëm studentët. Vetëm ndodhi me protestën e studentëve. Që jo çfarë është bërë sot me studentët, që i mori përsipër, kaloi kryeministri i Shqipërisë në krahun e studentave dhe kritikonte ministrat. Pra, kaloi, bëri teatri me lutje teatr dhe sot studentët nuk kanë fituar akoma kartën e studentit. A e kupton pra kur kryeministri i Shqipërisë? Atëherë është çështje sistemi. Jo, çështje sistemi, pra se kryeministri kalon nga ana e studentëve, mashtron studentat. Të lutem, edhe, të lutem. Unë prandaj kërkova leje për një fjali. Pra kur del kryeministri në krah protestuesve, shan qeverinë e vet, pra ministrat, shkarkon ministrën me mesatare 5.5 dhe bën kryetare parlamenti, vend ca ministra tjetër shëndetësisë dhe nuk u realizon as kartën e studentit pas 6 vitesh, akoma dhe sot karta nuk e kanë studentat. Pra nuk kanë fituar gjë. Kush e ka fajin këtë mes? Prit, një sekond. Ministri që bëri spirale politike apo studentë? Nuk e di, jeni vend, jeni ju sot që për 10 vitet 364.000 krapune kanë ikur nga Shqipëri për 10 vitet e fundit dhe 46% e tyre janë nga mosha mesatare 15 deri 25 vjeç. U njohë me këtë lajm ti. Nga raportet që kanë dalë. Atëherë të lutem shumë. A ka ndonjë ministri, qoftë edhe kushdo ministri, të merret me këtë analizë
Përse ka ndodhur ky fenomen? Përse, pra kjo është tema e ditës sot kaqëran, sepse të gjithë shohin që të gjithë ministrit janë turur mas vjedhjes së fondeve publike. Shkon ministri transporteve e njëta gjë, shkon ministri shëndetësisë e njëta gjë. Shkon ministri arsimit, të gjithë është i akuzuar, është në raport kontrollit lart shtetit me 960 faqe ai deputeti që tashun, dhe ende sot e kësaj dite askush nuk merret me këtë problem. Pra, nëse ne do të bëjmë një analizë, qoftë opozita, po dhe vetë qeveria mo, gjithë këto njerëz të korruptuar, ke mbi 30 kryetar bashkisë në burg, ministra nga 4-5. Zëvendës ministra, sekretarë të përgjithshëm të ministrive, po, drejtorë të përgjithshëm... Dhe se nuk bje majoranta? Po, shiko, në një moment të caktuar, mund të ketë dhe ndërgjegje kombëtare. Po, në një moment të caktuar, mund të ketë dhe një kryeministë të thotë, po, shiko, rreth meje që kemi bledhë gjithë hajdutët, po, le ta shpërndajmë parlamentin. Po, s'bëhet nami, ore. Po, nuk bëhet nami, ore. Është më mirë ta ndërzosh edhe me nderë, se sa diskreditosh deri në fund. E din sa e zezë është bërë kjo qeveri? Sot unë kam parë gjithë deputetet e majorancës, nuk ngrinin kokën me pa gazetarët. E ke fjallën për kolajin që të vësmetuan? Po të gjithë, mërë, i bore, kemi parë live ne. Ty është me pjesë. Po pra, është turpi më i madhë. Si ka mund, nuk kanë ftyrë. Dje ishin veshur me të zeza, sot ishin veshur me të kuqe deputetet, po nuk ngrinin, po nuk nuseronin. Nuk është rasti i parë. Të lutëm shumë, inderuar. Nuk është rasti i parë, ne dim, ju e përmendët, arestimi i shumë bashkëjakëve, por edhe eksponentëve të rëndësishëm. Sot edhe deputetat femra, që ishin zbukuruar të kato, dëman, nuk nuseronin dot, sepse ishin të nzira në surrat nga fenomeni Beqaj. Hajdut ordiner, pra një qeveri që e ka marrë njollën qeveri hajdute, nga, në gjdo qeliz, ore, si ka mundësi që nga kryeministri, ka gabuar, kryeministri gabon kur zgjedh ministrat, gabon kur zgjedh këshiltarët, gabon kur zgjedh koordinatorët, gabon kur zgjedh drejtuesit politik. I dalin gjithë hajdut. Si ka mundësi? Pra do të thotë që sistemi dhe i zoti i sistemit është më njollosur i programit. E kuptova. Megjithatë os ndryshon asgjë. E klerë. Arrestimi i Beqajit, a cënon apo se cënon majorancën? Normalisht që cënon majorancën, më çdo arrestimi, çdo eksponente, normalisht që do prodhoj diçka. Ne na mbetet për të parë protestën e 11 korrikut. Të fund ditës ajo protestë po organizohet nga opozita, po nat protestë fjalën do duhet ta thonë qytetarët. Tek protesta, dhe, po, nëse sekund, do duhet një ulëse me atë që thot zoti Franci, pra, tash majoranca duhet të ketë një qendrim lidhje me këto apo jo? Pse jo çmendaja e parlamentit? Po ne kemi parë qendrim, ne kemi parë qendrimin e majorancës, zoti e Tirana sot. I sekond, zoti Edi Rama sot sillet në Shqipëri në kufin të autokracisë, për këtë nuk ka më dyshim. Se edhe për këto fondet, lëre për serializimin, lëre për PPP shëndetësi, dhe për këto fondet, e ka pyetur kolegu Osman Stafa zotin Rama për zotin Beqaj dhe ka mohuar që të ketë pasur abuzime edhe me fondet e këtij institucioni, pra sa spakut, për cilën sot zoti Beqaj rrethuar. Për të njëjtën gjë për Samir Tahirin, për të njëjtën gjë për Arben Ametajin, për të njëjtën gjë për çdo eksponent, duke nisur nga Elvis Roshi e deri tek të tjerët, për të gjithë ka mbajtur qendrim mbrojtës deri ditë kur ato kanë përfunduar prapa hekurave. Sot ne duhet fokusohemi këto dosje. Gjeni thot kryeministri. Jo, s'ka thënë kështu. Tanim fal, Ilir. Ka thënë nuk ka Ilir, fonde, nuk përdor fonde. Nëse funksioni i drejtorit përgjithshëm të programeve strategjike sa SPAK nuk përdor fonde të Bashkimit Evropian. Faktikisht ai nuk përdor fonde për prokurim, po fonde për shërbime dhe për dreka e për darka që shkojnë në shumën 500.000 euro i ka përdorur. Ato fondet tjera që kalojnë mund t'jen 150.000 milion euro. Ose nuk është një shumë e konsiderushme. Po, hajduti që vjedh 500.000 euro, po t'i lapish dhe 500 milion që na e vjedh. Sepse një person që më kam bajtur detyrën e një ministri dhe kam bajtur detyrën e drejtorit përgjithshëm të programeve strategjike sa SPAK dhe flet me telefonin e shoferit, pra ai e din se është implikuar në veprimtari kriminale dhe kërkon ta shpërndaj përgjithsinë tek telefoni i shoferit jo vetë, se e din sa më do bëj në momentin që flas. Po e ka bërë më vllai, dashur, por ka dalë nga përgjimet o vllai, mbi keq. Dakor, dakor. Se nuk e beso dur orë gjë. Që është arrestuar. Shiko, mund ta bëj. A mund ta heq përgjegjësinë nga vetja? Nuk mund, shiko si është problemi. Unë të thash që më përpara. Është e pamundur që një kryeministër i Republikës së Shqipërisë, i cili ka përzgjedhur vet, nuk i ka program votimit Partisë Socialiste, i ka përzgjedhur kokra vet. Dhe i kanë dalë të gjithë të implikuar në veprimtari kriminale.
5-6 i kanë dalë në krim. Të lutem shumë në krim e zgjedhur. Po jo, jo, dëgjoj. Veti kanë zgjedhur. Po shiko, ne kemi patur ministra këtu që edhe sot e shef. Jo, jo, problemi është se nuk ka dieni. Të lutem, ka dieni. Se të gjithë kryeministrat kanë zgjedhur. E shiko, për çështjet. Po pra si ka mundësi s'ka dieni të thotë? Ka dieni, dëgjoj. Po sot do kishim ministër Shkëlqim Sanin akoma, nuk do kishte qenë Arbena Metaj, po kishte prandaluar afërsinë. Ja kanë thënë kryeministrit të Shqipërisë, këtij kryeministri ja kanë thënë disa ministra, ja kanë thënë në tavolinë. Ja kanë thënë që këj program është i paralizushum, këj është i paralizushum kërëve. I kanë ndruar mërë 24 orëve dhe kanë vendosë ata me të cilët dinte dhe kinë në shte bindje që e realizonte. Dhe ai ministrë sot nuk është narrativ. Pra, e kupton? Pra, këj kryeministri i ka zgjedhë vetë. Dhe unë them me ndërgjegjet plot, është e pa mundur me autoritetin që ka kryeministri Shqipërisë. Me praktiken që ai ka drejtuar Partinë Socialiste dhe qeverinë, të gjithë i ka zgjedhur vetë. Dhe i ka përdorur për një moment caktuar dhe sot i kanë dalë gjithë korruptuar. E ka ditur ai se ku ka dhënë fondet. Pse nuk e di ka një kryeminist i Shqipërisë që një shërbim nuk bën 100 milionë euro, po bën 50 milionë euro? 50 i ka vjedhur. Unë do të tregoj vetëm një fakt. Merë rrugën e Arbrit. Kinezët donin ta bëjnë për 190 milionë euro. Sot ka shkuar 430 milionë euro dhe s'është mbaruar. Vetë kryeministi ka thënë ngriheni lart preventivin e punime. Edhe në fund informacion e kam informuar, kam qenë kur kanë ardhur kinezët, kam qenë pjesë e takimit, zotëri. 190 milionë euro. Ato kanë kërkuar minjerin e Bulqisës dhe ujin e Bulqisës. Dhe ka qenë kryeministri që o zotëri, ka kërkuar duhet bër më shumë se nuk bëhet. Edhe sot aktualisht edhe 5 vite të tjera dibranët do vazhdojnë të vriten në qafën e Murrizës, kanë gjuhë çdo ditë ka aksident në rrugën e Murrizës. Sepse nuk hapet tuneli. Se është më pak i rëndësishëm se tuneli i Llogaras. Është më pak i rëndësishëm, sepse duhet vdesin kanë vdekur deri më sot në 5 vite mbi 86 dibran në rrugën e Arbrit dhe duhet vriten edhe ca të tjerë dhe mos harrojmë se rruga e Arbrit lidh 800 mijë shqiptarë në territorin e Maqedonisë. Pa llogoritur edhe sa janë Dibra, Mati, Klosi, Bulqiza etj. Dhe rruga më e shkurtër që lidh gjithë shqiptarët për t'i quar në Bregdet. Por nuk është e rëndësishme në programin e qeverisë. Unë sot kam lexuar një artikull shumë të rëndësishëm. T'lutem shkurtimisht. Shkurtimisht. Elkeri s'ka folur për vajzën e fare. Jo, Elkeri s'ka drejt flasë, unë për Elkerin po flas. Një mirëditor shkruante sot në rrjetet sociale. Përse linden mirëdit Agim Doçi? Dhe s'organizuan ceremoni varrimi. E kuptova. Sepse ti nuk u shit e kurrat, as tek të majtët, as tek të djathët. Ishe kriticien i politikës në të gjithë spektri. Dhe ti ishe revolucionari i këngës Shqipe, ti ishe autori i Mosmavrit Pavarësin dhe Marshit të UÇK-s, por ti nuk të bëtë ceremoni varrimi, vëdiqe si shqiptarit. Ska nevojë ta vlerësoj politika, e ka vlerësuar kombit. Është pjesë tjetër, desha ndalen pa. Është pjesë tjetër, është pjesë e kombit. Bie dakord me të bërë në të tekst. E kuptova shumë drejt. Pa tjetër, po e ka vlerësuar populli, themi. Normalisht që është një autori vlerësuar nga populli, po në fakt ai ishte palaçollik. Historia me Agim Docin, qoftë nga shteti shqiptar dhe qoftë nga shteti i Kosovës, është e pamundur që një artist me vlera të tilla, një njeriu i cili është edhe veteran i UÇK-s për vërtetës për shkak kontribut i ti që ka dhënë në luftën e Kosovës, mos t'i hapen dyert e asnjë institucioni, por nuk besoj që jemi mbledhur sot këtu. Desha të sill pak ndërmend korrupsion në art, edhe kjo. Nuk e thash kot. Të gjitha korrupsioni në art ka kaluar deri te inceneratore, që është skandaloz, po janë gjëra që do t'i shohim më vonë nga dosjet. Me që jemi te fondet e Bashkimit Evropian, besoj ju kujtohet samiti Edi Ramës me liderët e Bashkimit Evropian dhe ato të Ballkanit perëndimor. Një njerëz që kujdeset për detaje, që fytyra e tij dhe veprat e tij të jenë edhe në pjatat e ushqimit, nuk e di nëse mund t'i ketë quar të restorante Ilir Beqës si përfundim, të nuk e kam si informacion, por ju mendoni që një njëri që kujdeset për këto detaje, që fotoja ti, punimet e pikturave të ti të jenë dhe në pjata që në cilat u serviret ushqimi liderve të Bashkimit Evropian, të mosket, nuk ka gjëtë kegje, po një kryeministër që kujdeset për këto detaje, nuk besoj që nuk kujdeset për detajet se kush janë përfituesit fundor të 400 milion eurove të inceneratorve, se kush janë përfituesit fundor të miliona eurove të tendera në shëndetësi, se kush janë përfituesit fundor qofta aksit Thuman Kashar, apo rrugës Kombit, apo taksës që do t'i vijet të gjitha rrugëve. Unë nuk besoj që, gjë, s'pak në dëshkon, do duhet mere qeveria. Instancat parandaluese i ka ndorë vetë qeveria, ka njësit antikorupcion, kemi këllëshon, s'pak vetëm
kap shkelet edhe i kërkon gjykatës që të bëhet dënimet. Pra, s'pak është pika fundore. Kjo është një qeveri që i ka hapur derën korrupsionit në gjitha nivelet, duke nisur nga ai shkruetari i komunës që tashmë janë bërë administrator të emëruar e deri në nivelet më të larta të qeverisë. Për të mos folur pasaj për fenomenet e tjera sikurse është injektimi dhe pompimi i parave të krimit në ekonomi, që në bindjen time e ka rënuar jo vetëm ekonominë, por dhe shtetin shqiptar, ekonomia të cilit sot paranë e lëndëve narkotike e ka serum që e mban në jetë. Nëse nesër vendet e Bashkimit Evropian do vendosin që të marrin masa të ashpra për hyrjen në Shqipëri të parave të krimit, ekonomia shqiptare është e destinuar të rënohet brenda një kohe shumë shkurtër. Skema e Ilir Beçaj për pastrimin e parave me fondet e SASPAK, fytyra e vërtet 100% e qeverisë shqiptare. Pse? Zbërthejeni ju gazetarët se si mund të vjedhish edhe me kuponat e një dreke, se si mund të vjedhish edhe me fondet e një shërbimi makine, se si mund të vjedhish dhe mund të fshehësh makinën në emër të bashkëpunëtorit historik në gjithë agjendën dhe karrierën që ka bërë Ilir Beçaj, dhe deri tek përdorimi i telefonit shoferit dhe i mekanizmeve të shoferit për të vjedhur, qoftë edhe 2000 euro dhe 3000 euro. Një person që nuk është ngopur me 100 milion euro, që mund të ketë përfituar x euro, ai nuk ngopet as me 2000 euro, as me 10000 euro, as me 34000 euro. Edhe ai të vjedh edhe letrën në xhep, sepse është hajdut i poshtër. Doman ai vjedh gjithçka. Pra një person që nuk ngopet me shumat më dha, ai e ka profesion në vjedhjen. Ai dhe kur nuk mund të vjedh, merr paratë veta në xhep majtë i ka lënë djathin, se i duket ose më fal, në të djathin edhe i ka lënë majtin se Iliri është i majtë dhe i don tiketë atje. Kuadrat. Zoti Prenci, faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Vetëm pak minuta publicitet, rikthehemi.